Është interesante historia e monedës shqiptare, me të cilën janë realizuar shitblerje dhe tregti e vogël mes banorëve. Pse moneda jonë quhet lekë dhe jo gjerë? Cilin personalitet kërkon të nderoj dhe përse? Në shkurtin e vitit 1922, Parlamenti Shqiptar mori një vendim i cilësuar i rëndësishëm. Do hidhen në qarkullim banknotat quajtura lekë. Një frangar thuhet se ka për të pas vlerën e 5 lekëve, kështu që për një Napoleon kanë për të duhur 100 lekë. Po ju një kurështar dhe digjoni mendimet e drejtuesve të asaj kohe, thuaj se gjithë shkolluar. Deputeti Bari Omari në fjalimin e ti bën pyetje direkte. Nga u muër fjala lek? Përgjigje e kryeministit Gjaferi pjeshnuar në proces verbalet e kuvendit është e shkurtër. Është marrë nga lek Dukagjini. Dërsa, Shefqet Dajiu në fjalën e ti del kundër kësaj e martese me argumentin se fjala lek ka një kuptim jo të mirë në vendin tonë. Prandaj ai propozon që të emërtohet Shqipe. Ahmet Zogu, në cilësinë e ministrit të brendshëm, nuk shprehu asnjë mendim. Pas këtij propozimi, kryesuesi i seancës se hedh në votim propozimin që paraja e Shqipërisë të quhet lek. Propozimi miratohet me 25 vota. Në fakt, ky ligj nuk gjeti zbatim, e do duheshin edhe 4 vite tjera që të kryhej Banka Kombëtare e Shqipërisë. Ajo i duhet evidentuar është se praktikisht argumentimi të kryeministrit në asnjë nga emetimet e monedhave e kartmonedhave nuk përfaqësohet imazhi i lek Dukagjinit, por vetëm i Skënderbeut dhe lekës së madh. Atëre, cila ishte moneda zyrtare? Leku apo franga? Vendimi nuk gjeti zbatim, pasi qeveria Kosë po negocionte për krimin e bankës vetë dhe i vlerësoi si shumë të kushtueshme ofertat e printimit parave shqiptare. Veç kartmonedhave krahinore të emetuara nga bashkitë si nevojë për të lehtësuar tregtin, emetimi i kartmonedhave shqiptare u bën vitin 1926, pas krimit Bankës Kombëtare të Shqipërisë. Për përjardhjen e emrit monedhës shqiptare ka diskutime të shumta. Studiuesit italianë në botimet e viteve 30 dhe 40 bashkëtesin më shumë tezën se moneda kombëtare e Shqipërisë u emetuan në nderim të emrit të Krishterët, heroit kombëtar Skënderbeut. Studimet e mëvonshme kanë dalë në konkluzionin se emërtesa ka ardhur në nderim të Aleksandrit apo Lekës së Madh. Në fakt, kjo e dyta merret më së shumti si më sakta, ky edhe për vetë faktin se në emërtimet e mëvonshme të monedhës në 1926 dhe kartmonedhës në vitet 40 përfaqësohet imazhi i tij. Megjithatë, duhet konsideruar edhe diskutimi që u bën në seancën e pasdites 13 shkurtit vitit 1922, ku u bë për herë të parë në mënyrë ligjore emërtimi i monedhës zyrtare shqiptare me emrin lek. Në këtë seancë plenare u diskutua për krimin e monedhës kombëtare. Në kohën kur diskutoheshin variantet për krimin e monedhës, vendi përballej me vështirësi të shumta si rrjedhoi mungesë së bankës dhe të monedhës kombëtare. Luhatjet e kursit të këmbimit e gjithashtu edhe mungesa e parasë së vogël që përdorej për këmbime tregtare kishin bërë që ekonomia dhe tregtarët të psonin humbje të mëdha e pengesa në kryerjen e transaksioneve. Më herët, në kushtet e mungesës së monedhës divizionare, bashkitë kryesore të vendit ishin lejuar që të emetonin disa kartmonedha që mund të përdoreshin vetëm në territoret e tyre, por duke qenë se shumat e emetuara ishin të vogla, rreth 200.000 frangar, një pjesë e madhe e tyre u tërhoq nga tregu nga koleksionistët shqiptarë të huaj, që i fusnin në koleksionet e tyre, duke bërë që të mos kishte ndonjë rezultat të madh. E njëjta frikë paraqitej edhe në këtë rast, duke qenë se emetimi që do të bëhej do të ishte i kufizuar, rreziku ishte që një pjesë e madhe e parave që do të emetoheshin të tërhiqeshin nga koleksionistët. Në projektin për krimin e monedhës kombëtare, të propozuar nga shumica e Komisionit Financave, evidentohej se monedha kombëtare emetohej për të shpëtuar popullin nga dëmet që rrjedhin nga ndryshimet e kursit të monedhave të huaja që qarkullojnë në Shqipëri dhe për të lehtësuar qarkullimin e monedhës së vogël. Qeveria e pa të nevojshme prerjen e letrave me vlerë si letra monedhë kombëtare. Në nenin 2 të propozimit të Komisionit Financave shkruhej se paraja e Shqipërisë emrohet lekë. Leka ndahet në 100 ma. Sa i përket sasisë parave që do të viheshin qarkullim, propozimi shumicës së Komisionit Financave ishte për sasinë 10 milion frangari. Në këtë rast, projekti parashikonte qeveria shqiptare për të garantuar parajnë që vinte në qarkullim, detyrohi depositonte në një bank të huaj shumën analoge në ardhë. Për të siguruar këtë shumë, parashikoi të përdoreshin të ardhurat që siguroheshin nga koncesionet e pyjeve që jep të shteti shqiptar, si dhe prej të ardhurave në ardhë që arrinte të siguronte arka e shtetit në veprimet e saj. Projekti parashikonte gjithashtu se bazat e letrës saktohej duke llogaritur raportin 100 lekë 200 frangar. Mbi çdo kartmonedhë duhet të shkruhej numri i lekës dhe vlera e saj në bazdari. Kartmonedhat duhet të vërtetoheshin prej Ministrit të Financave dhe Arktarit të Përgjithshëm të Shtetit. Projekti parashikonte gjithashtu se qeveria pasi të garantoi emisionin e parë të letrës me vlerë 10 milion frangar,
ka drejt të presë edhe 10 milion franga letër. Për të ndjekur ecurinë e futjes në tre kartë monedhës shqiptare, parashikohej të ngrihej një komision i posaçëm parlamentar. Projekti propozuar parashikonte detyrimin që qeveria të merrte prej tregtarëve paran letër dhe të jepte këtyre vlerën analoge vetëm për shumën e nevojshme që ata kishin për të paguar jashtë për mallin që importonin. Ndërkohë ata që dëshironin të udhëtonin në shtetet e huaja kishin drejt që të shkëmbenin zyrat e financës dhe të merrnin monedhë të huaj për nevoja e udhëtimit ose për nevojat tjera vetjake. Në këtë mënyrë shënohet që të ndalohej dalja jashtë vendit e kartmonedhës kombëtare. Inforkult na sjell detaje interesante. Projekti parashikonte gjithashtu se qarkullimi në Shqipëri kartmonedhave të huaja dhe i monedhave tarit e argjendit ishte i ndaluar sapo të viheshin qarkullim kartmonedhat kombëtare. Projekti pakicës së Komisionit Financave, monedha kombëtare të quhet Skënder. Ky ishte propozimi i tyre. Komisioni Financave ishte paraqitur në kuvend me dy propozime. Ndryshe nga propozimi i parë, ai i dytë i pakicës parashikonte që qeverisë i jepej drejta që të emetonte më shumë para nga sa parashikohej në projekt në Shumicës. Si pas këti projekti, qeveria duhet të emetonte kartmonedha me vlerë 25 milion frangar. Ndryshe nga Shumica, pakicë e komisionit mendonte se monedha kombëtare unita monetaria është frangar, e cila quhet Skënder dhe do të ndahet në 5 lek. Edhe në këtë rast parashikoi formimi një komisioni parlamentar prej tre vetësh për të kontrolluar sigurimin e kartmonedhës kombëtare me anë depozitimit në një bankë të sigurt huaj. Ndryshe nga projekti i Shumicës që jepte drejtë qeverisë që të bënte dy emetime me nga 10 milion franga, projekti pakicë përcaktonte detyrimin që pasi të mblidheshin 2 milion Skënder, qeveria detyrohej të themelonte bankën kombëtare. Ndryshe nga sa propozonin dy palët nga Komisioni Financave, vetë qeveria u paraqit në seancë plenare me një variant që përcaktonte emërtimin e më pak parave. Qeveria kërkonte të emetonte 3 milion frangar. Ashtu si Shumica e Komisionit Financave, edhe qeveria propozonte që paraja e Shqipërisë të emërtohej lek. Për qarkullimin e monedhave tjera të huaja në vend, qeveria nuk propozonte ndalimin e tyre, por një qarkullim paralel, le të themi. Raporti kartmonedhës 100 lek barazë me 20 frangari. Në fakt, ky variant do të arrinte të miratohej nga parlamenti, pasi u diskutua për secilin prej tyre. Ajo që ndodhi në Shqipëri në seancën e 20 shkurtit vitit 1922, në fakt ishte krimi i një njësie të re monetare, pasi nuk u shfuqizua franguar, por paralelisht u krijua një njësie re monetare e emërtuar lek. Faleminderit.